në këndin e së vërtetës, jemi marrë në gjirën dhe me Graciano. Këtë herë është komplet ndryshe këndin e së vërtetës, sepse ne kemi disa pyetje këtu ku Argjira do t'ja drejtoj Gracianos dhe Graciano Argjirës. Do me thënë, sa mendova që do flasë lirë shumë, do me thënë ma mbyllët prap gojën. Do shta pyetje që s'keni guxuar t'ja drejtoni njëri tjetrit publikisht. Por mos harroni, sepse duhet sinqeritet. Sepse kemi në makinën e së vërtetës që ju vëzhgon nga lartë. Kemi zërin që do na thot e vërtet ose gënjeshtë për çdo përgjigje që do jepni. Zoti qof me ju. Faleminderit. Na duhet në këto momente. Kur do e nisi pare? Çfarë situate? Po nisë ti e pare. Hajde tani. Nisë ti të lirohem të mdali turpi. Okej, më zbulon një ves që në të vërtet ti nuk e duron dot tekun. Duhet me pas sinqeritet, ëh. Më kritikon më shumë se ç'duhet. Vërtet? Po. Se të pengon ti kjo. Ej, ti që nuk lam sherr. Mirë, mirë. Do të thënë dashur publik, gjithë argjitos mos bëj këtë, mos bëj atë, kujdeso për këtë, kujdeso për atë. Po kjo gjë e mirë dhe puna çfarë merr pas herë. Jam i çik. Zorit, në këtë rast ai vërtet po jepi çikos zorit. Okej, mirë. Okej. Ishte vërtet apo vërtet apo jo? E vërtet. Faleminderit. Argjira Spanca, bu gati dhe më tregon një rast që ti e bërë gjeloze për mua, por e ke ngrën vetën me dhëmë dhe s'më ke treguar. Uuuu. Fillimisht, unë nuk jam natyrë gjeloze dhe ti e din shumë mirë, por ka një rast. Kemi qenë në Kosovë, kur dolem në Darke, në një nga klabet në Prishtinë, dhe ishte një gocë për balë që po të bënte me shenjë që të shifje telefonin, dhe ti, u ktheve dhe i ktheve përgjigje, dhe a bëje qëfar, edhe a edhe në shifë telefonin. Po, dhe në atë moment me të ndrejtë njëherë, thosha se qa ka, isha shumë regull. Pasaj, kur pash gjithë shoqit e mija që po më shifnin, me dhe me reago, isha okej, atë të. Kishtë në momenti që jam përgjeloze. Për qeni vërtet, realisht manush, se nuk kam si jap shpjegim gjirës. A unë kujtova se e kishtë me gjirën. Ha, ha, popote. Hajde, zori, thuje këtë. E vërtet. Mirë. Oke. E dyta. E dyta. Unë do je, unë kam radhën. Do vazhdesh ti. Po, unë kam radhën. Një ti një unë përbëjmë, hajde. Nëse unë do të të kërkoja që të shkonim të jetonim në Kosovë, a do të pranoje? Usa, mirë se kemi pasi tem diskutimi këto. Ti e di shumë mirë që unë për t'i bëjt gjithdo gjë, po jemi shumë mirë në Tiranë. Jemi shumë mirë në Tiranë? Po t'ishte një rast zori pa tjetër? Pa tjetër që po. Mirë, zëri? E vërtet. E vërtet, hajde. Oke, bo gati. Nëse unë ty do të thoja që duat të kemë një fëmi sa më shpetë, cili është do ishte vendimi jëtë? I kemë që të ashe? Ajde. Tani, më thuaj një rast, apo këtës doja thoi kërë, më thuaj një rast që më ke gënyër dhe unë nuk e di akoma. Tani, për që një vërtet totalisht, unë sa herë të gënyë, ti e di shumër që më kapë matë. E vërtet, në prataj. Gënyështë. Faleminderit. Jo, jo, më fërë gënyështë. Hajde, next. Më tregon një personaj, interesante shumë kjo, më tregon një personaj VIP që të ka shkuar në rjetët sociale, por s'ma ke treguar që mos më bëhe gjeloz. Tani, vesh pak, prejtë të të uknaqë, do me dhe më përderë sa u mëndove të pas kanë shkryt. Jo, ideja është që une te kemi një lidhje shumë publike dhe shumë të konsoliduar, që nuk besi që ka hapsir të më shkryjmë njeri. Se është... Gënjeshtë. Ta të i fosë. Ja, përsa. O, prejtë se kam unë radhen. Se ma humbe të shpre. Dhe vëthem, për qëndrimi jo në është zero. Situatën e si keqme nuk paska. Kushe paska më këtë pytja? Manush, e kam passwordin e Instagramit. Kontrollojër si të një. Që është kë? Cila është pjesa jote e preferuar në trupin tim? O, ti ta ha zemrën. Zemrë është e preferuar. Gënjeshtë. Pa. Ti e kërë. Nëse do të mund të ndryshoje një gjë në lidhje me personalitetin tim, apo me fizikun tim, cila do ishte ajo? Lista, të jo besha ka. Në lidhje me personalitetin dhe? Ose me fizikun? Me fizikun je super në regull, të ka bërë zotin
Mashallah. Dizjo personaliteti është më i rëndësishëm. Po patjetër që është më i rëndësishëm, po ti e din shumë mirë që ti je shumë kokfort. Dhe me pak fjalë ma hej zari ndonjëherë me atë kokfortin tënd, kështu që atë kokfortin tënd do e zbusja pak. Pak, jo shumë. Se do qik Robi kokfortin. E vërtet. Okay. Nuk e njej unë. A, jam unë, po. Më falj. Më thuaj të drejten, a ke patur ndonjë moment që ke flirtuar me ndonjë vajzë tjetër? Hajtë ta dëgjojmë të qikë mirë. Ha, përgatit. Realisht, ti e di që në momentin që ka ardhë një jetën time, unë jam super i plotësuar dhe asë në mëndjes më ka shkuar. Gënjen! Në gjotë ti ke fund mikë të zëri se nuk kam mundësi. Për zotin jo. Tani i pret, ja unë do ja u them një rast që ka flirtu para syve të mi në fillimet tona. Ishte muaj i parë që rëndësi ka, por ke flirtu me një vajzë në tavolin që e kam pas në kraun tim të dja, dhe ti e di shumë mirë. Unë them, emisioni ishte... Manush ishte kënajci që ndodhe shumë të tu. Jo, jo, e di që a ishte, se të zëdën të me më përgjelosa. Po ja, ja ka të dalë. Unë nuk e mbaj mend këtë, gjithsesi. E mbaj mend kë shpirt. A ka pasur ndë njerë një moment që ke menduar se lidhja jonë mund shkoj drejt fundit? Nëse po, pse? Po, ka pas momente, të e di që ne jemi një qift që zihemi shpesh, edhe pse duhemi pa fund. Tani, me vërte, me unda, nuk e kam mendu në i herë, po të e di që kam thënë, e di që ka bolë, nuk duroj mu se ika. Por që në të vërtet, jo, jo, tamam, jo, nuk e mendaj. Po ku do shkosh ti, bëj? Ha, qa ishte? E vërtet apo gënjeshtër? E vërtet. Gënjeshtër. Jo, jo, jo. Zëri do të ndaj mëndje. Êshtë konfuz. Tani jam unë. Oke. Hajde. Tani këtu, do e kesh punën... Vje gati. Cila është moderatore më e mirë? Fjeralba apo Nevina? O, zërë. Dijo, është se cila, për të mos qenë klishe, se cila është shumë e mirë në gjënë e vetë, por absolutisht janë të dyja profil ndryshme dhe të dyja shumë të mirë. Bravo. Gënjeshtë. Mund të amendosht ti, por jo unë. Ajde. Dhe shkojt e pytja fundit që është, nëse do ikja unë nga e djelë, se Manushi po më shikon. Qarë të bëjeti? Në qëfar kushtesh? Do vazhdoje, apo do vje me mua të rinim të dy pa pun, pa buk, pa lek, pa... Qështë është aja shprejkja, buke, krype, zamër? Ajo është aja shprejkja? Qështë që ma nush me ndohë mirë kur heqë njëri nga ne? Pa! I heqë! Falim dhejnët! Zona duhet!